Japonia shpalli gjendje emergjente në Tokyo dhe tri zona për rreth javën e kaluar, ndërsa vazhdon për hapje rasteve të reja me koronavirus, duke arritur një rekord prej 2500 rastesh në ditë vetëm në kryeqytet. Kryeministri Yoshihide Suga thot se masat emergjente do të zgjasin një muaj. Që nga festa e vitit të ri, rastet janë shtuar shumë dhe situata është rënduar. Autoritetet synojnë fillimin e fushatës së vaksinimit nga fundi i shkurtit. Reagimet në Tokyo janë të ndryshme. Unë mbështes atë, nëse nuk shpallim gjendje emergjente, nuk mund të ndalojmë daljen e njerëzve. Punoj për një kompani teknologjie, shpesh dalim pas punës që të bisedojmë me njëri tjetrin. Tani s'di ku do ta bëjmë këtë. Jam në telashe. COVID-19 po përhapet shumë për tej Aziz. Libani është në një izolim mbarkombëtar për 25 ditë. Vendi i vogël ka një rekord të ri ditor të infektimeve për të tretën ditë radhazi, me afër 4800 raste. Pandemia po rëndon edhe më shumë krizën ekonomike dhe financiare që nga shtimi i borxhit publik tek humbja e rreth 80% të vlerës së monedhës vendase. Në Afrikë, presidenti i Senegalit, Macky Sall, shpalli gjendje emergjente dhe vendosi orë policore në dy qytetet më të goditura, Dakar dhe Thiesi, ku ai thot se janë regjistruar 90% e rasteve me koronavirus. Shumë thonë se duhen masa edhe më të rrepta. Nuk më duket që ka kuptim ora policore nga ora 9 deri në 5, sepse njerëzit lëvizin dhe kanë më shumë kontakte në mëngjes, në autobus ose në rrugë. Njerëzit dalin dhe nuk përdorin maska dhe nuk respektojnë asgjë. Mendoj se duhet shtrëngimi masave. Ora policore nuk është e mirë sepse duhet të ndalojmë punën herët, por kjo është zgjidhja që na mbron ne dhe familjet tona. Sipas të dhënave të Universitetit Johns Hopkins, numri i përgjithshëm i rasteve në botë është mbi 90.367.000, ndërsa më shumë se 1.936.000 kanë humbur jetën.